Ashtu si që e thamë që në nisjet të këti programit të kësaj fundjave, Weekend Lovers, një pjesë të rëndësishme e zë teatri në fundjavë. Dhe në fakt, përgjatë kësaj periudhe, fëmijët kanë qënë kryefjalë e teatrove të kryeqytetit, ashtu si që do të jetë edhe për disa fundjavat të tjera në vazhdim, sepse një komedi fantastike, me plot të papritura, me teknologji, po shfaqet në teatrin kombëtar eksperimental, kujtim Spaj Vogli, në Tiranë. Gjyshja ime perfekte me regji të Endri Çelës është shfaqur për disa fundjava, por edhe se për sa do të zgjasë dhe se çfarë është në të vërtetë kjo komedi, ne kemi në këto momente në një lidhje të drejtpërdrejtë me Skype regjizorin Endri Çela, të cilin e falenderoj që gjeti kohën të jetë me ne edhe pse në shumë i ngarkuar me shfaqjen. Endri, përshëndetje. Përshëndetje, edhe si jeni, si kaloni? Mirë, faleminderit, urojt njëjtën gjë edhe për ty. Si ka qenë kjo periudhë, si kanë qenë fundjavat, gjyshja ime perfekte në teatrin eksperimental? Mirë, goxha mirë, domethënë. Nuk është se e prisnim të këtë mikpritje, të këtë mirëpritje nga spektatori edhe në ditët me shi në fakt. Kjo do të thotë që shfaqje vërtet e mirë, domethënë, më bëhet qefi se unë jo vetëm se vi në këtë shfaqje si regjisor, po vi edhe si aktor, kështu që është dyfish kënaqësia kur shikon publikun të shoh punën tënde nga fillimi deri në fund, domethënë. Më vjen mirë. Edhe mua gjithashtu. Po, na thuaj pak çfarë është në tërësi e gjithë kjo shfaqje, duke se keni prekur një temë me të cilën ne hasemi çdo ditë. Le të themi prindrit e kuptojnë më mirë kontaktin e fëmijëve me teknologjinë. Në çfarë qasje e ke marrë të gjithë këtë? Po, është e vërtetë, domethënë unë kësaj radhe jam përpjekur që ta intrigoj publikun edhe nëpërmjet teknologjisë, që të cilën nuk e kam bërë shpesh, për të mos thënë që nuk kam preferuar ta bëj në shfaqjet e tjera. Gjithmonë kam qenë ai regjisor që i çon fëmijët drejt imagjinatës, drejt fantazisë, drejt diçkaje që ata nuk e hasin në përditshmëri. Por kësaj radhe kam dashur që ta kap si truk për të thënë që çfarë të mira dhe çfarë të këqija, sidomos çfarë të këshiash, jep teknologjia tek zhvillimi i fëmijës. Kam dashur të prek një marrëdhënie shumë të dashur në fakt, por unë e kam marrë nga këndvështrimi pak mi stres, li themi, nga këndvështrimi i një nipi kundrejt dhe një gjysheje. Pra, në faqe dhe në vepër, flasim vërtet për një gjyshe perfekte, por cila mund tjetë ajo gjysha perfekte në syrin e një nipi, në syrin e një fëmije 6 vjeçare. Gjyshja është shumë e vjetër. Pak e vështirë kjo pyetje për të shtjelluar. Okej. Mirë për nipin, dhe nipin do ta ndryshoj sepse nuk i pëlqejn rrudhat, nuk i pëlqejn vështirësitë që ajo vjetërsitë që ajo thot. Gjyshja flet për proteza, flet për disa ëmbëlsira apo qoftë edhe gjëra të tjera në jetën e përditshme që ai nuk i njeh dhe nuk është se do t'i pranoj. Dhe çfarë të bëj, si mund ta heqi qafe këtë vjetërsi, nipi, a i të rëtë në tim dy vlejzret e ti binjak, që në fakt janë 2 dhe 3 minuta më të vegjës se a i, por që për kak ata e kanë luksin të shkojnë për kolegje. Dhe me qënë se a i me ndonë më të rritur ata, të rëtë në tim ata, çfarë të bëjon që të kike nga kjo bezdisje e kësa gjyshe e të vjetër, se unë e dua teknologjinë, unë e dua të re, për të mos folur për një fakt rëndësishëm që shfaqja në qarit zhvillohen në vitin 1937. Sa larg! Kur arkaizmat as që bëhet fjalë të miratohen edhe të përqafohen nga fëmijët. Dhe vëllezër Binjak i thonë, pse nuk e vënë në gjumë? Në një gjumë madje letarisht. Ti gjyshën të kështu shpëton, bje rahat, meru me teknologjia sa duash gjithë kohës në shtëpi. Mire, thot ai, dakord, dhe i thonë ku mund të gjej ilaçin. Ilaçin për t'ja vendosur gjyshes, për t'ja tretur në ujë në vend ilaçeve të tensionit. Dhe i thonë, e keni një vend shumë të fshekt, poshtë jashtë ku të babit.
Okej, okay, poshtja së të gutë babit, shkon, ja jep gjyshes, mirë po gjyshja në gjumin e saj litargjik bëhet një sonambul dhe sërish është një gjyshe bezdisur. Dhe atëherë i vjen në mendje djalit binjaku të madh, të një tek një çip, vendosja një çipi në tru. Okej, okay. Ka pak realitet gjyshes... brenda, në një farë mënyre, ka pak realitet brenda e gjithë shfaqja. Sigurisht që ka, sigurisht që ka. Unë në fakt jam gasmuar dhe nga një lajm që kam dëgjuar para disa muajsh, i cili thoshte që është aprovuar, është miratuar eksperimenti i vendosjes së çipit në tru. Fakt goxha alarmant për mua dhe unë këtu e nisa, e mora spunton për të krijuar një vepër të tillë teknologjike, futuriste, që çfarë mund t'i bëjë teknologjia njerëzit. Kështu që ata i vendosin çipin në tru gjyshes nëpërmjet një pilule, dhe fillojnë ta komandojnë gjyshen si të duan ata. Herë bëjnë shumë të dashur, herë velen nga kjo ëmbëlsie gjyshes dhe bëjmë pak sa më të rrepë se ç'duhet, pastaj i ndryshojnë një profesion, i japin një profesion që mendojnë se është shumë e lehtë, profesioni një balerine, po ajo aty fillon e shpjegon edhe gjithë filozofinë e jetës, e kthejnë pastaj në një torrllake, në një budallaçk, gjërsa në fund thonë, meqense po e rinojmë për herë dhe më shumë këtë gjyshe, dhe po shohim që sikur nuk po e gjejmë akoma gjyshen perfekte, duke e rinuar, pse mos e vjetërsojmë fare dhe kështu do rrim më rehat akoma, as do na flas, as do na bezdis, do jetë aty zëre se nuk ekziston fare. Mirë thonë ata, mirë po, duke vështirësuar, duke e vitërsuar ka shumë gjyshe, do diçka, gjyshja nuk është më. Okej, okay, e ndihmshme në një farë mënyre, por duhet ta pranojmë të gjithë që gjyshet luajnë të gjitha rolet e mundshme që nipërit dhe mbesat ju kërkojnë në çfarëdo lloj momenti dhe janë ëmbëlsia e tyre absolutisht. Duhet ta pranojmë këtë. Po, është një marrëdhënie shumë e dashur, e cila duket sikur kemi të bëjmë me një nip që nuk e do gjyshen, por ai seriozisht e do nga fillimi deri në fund të gjyshen dhe atëherë ajo i mungon akoma dhe më shumë. Shumë interesante, Endri, e gjithë kjo më dësaj përket kësaj shfaqe. Jo, dua të di, kam parë që sala e teatrit ka qenë mbushur plot me fëmijë përgjatë fundjavave kur është shfaqur, gjysha ime perfekte. Ke pasur mundësinë të flasësh me fëmijët nga afër apo me prindrit se çfarë kanë përthithur nga e gjithë kjo shfaqje? Po, shiko, kësaj përgjigje do i përgjigje me diçka. Them që porisim një brezë protestues për shkak sepse pas shfaqjes, në fund të shfaqjes, ata thrasin një zëri gjyshja, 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 okay, gjyshja. E duan shumë gjyshen dhe marrin shumë të mirëqen mesazhin që ne duhet ta duan gjyshen ashtu siç është, për atë që është dhe kur ajo është. Pra, ky është reagim jashtëzakonisht i mirë, mendoj unë. Edhe spontan, besoj, nga gjithë ata fëmijë në sallë është një reagim shumë spontan. Po, unë jam i lumtur me këtë reagim në fund që ata në një zër i thonë gjyshja, gjyshja, gjyshja. Okej, okay, Endri, do keni planifikuar që ta lëvizni dhe në qytetet të tjera këtë shfaqje apo jo? Në fakt, kjo është një prodhim i Teatrit Kombëtar Eksperimental Kujtim Sta i Vogli dhe mbetet në dorë të administratës, që është e vërteta. Unë kam provuar në shfaqje të tjera për t'i lëvizur vite më përpara dhe sigurisht ka qenë një eksperiencë shumë e bukur të shohësh fëmijët teksa marrin diçka nga teatri, diçka të cilën ata u ka munguar. Por pikërisht për këtë shfaqje nuk di të t'jap një përgjigje të saktë. Okay, momentalisht. E kuptoj. Sa i përket projekteve ndoshta të reja, keni diçka momentalisht në horizont për ta ndarë me ne pas kësaj komedie? Momentalisht jam duke punuar për diçka, por
është asgjë nuk është stabil. Që do të thotë që gjersa unë jam pak nuk dua t'i them pa u bërë gjërat. Kështu që liti bëjmë pak share të informacioni pak më vonë. Okej, në rregull. Edhe diçka tjetër, edhe për sa fundjava do të shfaqet Gjyqësimi Perfekte në Teatrin Eksperimental dhe në çfarë ore për gjithë ata që janë duke na ndjekur? Patjetër, mendohet që ne do ta prekim edhe dhjetorin, diçka deri tek mesi dhjetorit, besoj diçka e tillë. Ne përveç se të shtunave dhe të dielave e japim shfaqje edhe në ditë të tjera të javës në kuadër të edukimit përmes artit. Okay. Kështu që shfaqja vërtet jepet për publikun e gjerë me bileta dy herë në një javë, çdo të shtunë dhe të diel në orën 10:30 tek Art Urbina, tek sala e vogël e Art Urbinës, por e japim edhe dy herë thira për fëmijët që vinë me rezervime nëpërmjet shkollave. Okej, okay, e kuptoj. Endrit, uroj shumë suksese dhe komplimenta vërtet për këtë komedi që ka argëtuar fëmijët e kryeqytetit dhe uroj të dëgjohemi sërish me projekte të tjera, po kaq interesante. Shumë faleminderit. Gjithë të mira, do dëgjohemi sërish. Ishte një mesazh shumë interesant nga kjo shfaqje dhe unë e kam shumë për zemër për ricë vërtetës, Gjyqësimi Perfekte. Një mesazh që duhet absolutisht të shkoj në veshin e fëmijëve dhe t'i vlerësojnë, t'i duan, t'i respektojnë e t'kalojnë sa më shumë kohë me gjyshrit për aq kohë sa i kanë absolutisht. Ne do të bëjmë një shkputje muzikore dhe do të rikthehemi sërish në Weekend Lovers.